Bismillah. Njerëzit të cilët postojnë në rrjetet sociale do i ndaja në dy kategori. Kategoria parë janë ata njerëz të cilët interesohen me çdo kusht të nxjerrin në internet gjëra të dobishme për vete dhe për shoqërinë, pa ju interesu shumë se sa lajka, sa followersa ose sa shikime do i marrë. Dhe kategoria apo lloji dytë i njerëzve që postojnë në internet janë ata të cilët ju interesojnë vetëm me arrit deri tek lajki, deri tek shikueshmëria apo followersi. Pa ju interesu se çfarë materiali postojnë të dëmshëm apo të dobishëm, të mirë apo të keq, të turpshëm apo të paturpshëm. Pra, qëllimi i tyre është me arrit deri tek interesi vet, pa marrë parasysh sa është i dëmshëm për shoqërinë. Sipas jush, a ja vlen këta njerëz që të ngriten? A ja vlen këta njerëz të merresh me ta, t'ja bësh like edhe ti shikosh ata apo jo? Kjo mbetet në përgjithësinë e gjithë secilit për jush.